Vetëm me dy tragetet e mëngjesit në Durrës kanë zbritur më shumë se 3.000 udhëtarë nga Italia. Gushti, si muaj pushimeve për emigrantët, ka arritur ndjeshëm fluksin e të kthyerve në vendlindje. Ne vim për Itali, vim. Kemi gjithëm shpesh, Italin për të luar për Shqipërin më faj. Po, shpesh. Shpesh, shpesh. Vit për vit i kaluim këndi. Si duke Mirë, mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Po, mendoj që ene ma mirë, se ma kemi ma shumë respekt, ma shumë në presin mirë, gjithë, ene mirë me këto anijet. Në bari. Ti këni gjithë Shqipërin për të kaluar për shumë? Po, dhe njëm. Ju pëlqen? Po, ku me jë? Vini vit për vit? Për çdo vit. Si duke Shqipëria ka, si me vini të tjera? Nërshime. Shumë. Për mirë? Për mirë, po, të kujdofte. Na pse se shojmë për mirë, vim. Po. Se me kanë për kesh, rrimë atje ku jena. Po, nga bajë një zonën 3 natës. Për shimë për shumë më mirë, ven i onë është. O ven i jemë, pa ne. Ju vini vitë për vitë? Po. Si duke që prija ka? Shumë mirë, shumë mirë. Po. Për shimë kanonë për shumë? Po, pa tjetë, gjithë që është pije ime, nuk është pije ujo imi, për gjithë mërë imi. Duke ditur fillimet e fluksit, autoriteti portuali Durrësit ka koordinuar procesin e bashkëpunimit mes operatorëve të ndryshëm portuali si kompanitë e lundrimit, agjencitë detare, policia kufitare dhe emigracionit, dogana shqiptare e tjerë, me qëllim për punimin sa më të shpejtë të udhëtarëve dhe automjeteve. Në terminalin e tragedeve, policia kufitare ka vënë në punë 18 sportele për pritjen e udhëtarëve kompësor, ndërkohë janë vënë në punë edhe sportelet e veçanta për ata që udhëtojnë me autovetura. Për të përshpejtuar shërbimin, operatorët portuali kryesisht policia kufitare dhe dogana kryen kontrole të përbashkëta. Fluksi udhëtarëve në hyrje i cili zgjat disa ditë sjell edhe shtimin e numrit të tragedeve. Ndaj kapiteneria e portit në bashkëpunim me autoritetin portual kanë vënë në dispozicion edhe dy kalata për ankorime emergjente. Sa i përket largimit të udhëtarëve nga porti, rrugët e daljes janë kthyer me një drejtim për të lehtësuar qarkullimin e tyre. Gjatë kësaj jave në Durrës kanë mbërritur 22.000 udhëtarë dhe më shumë se 5.000 makina.